Si që dhe jeni informuar më brëm, ka nisur nata e parë se edicionit të 20 të festivalit e filmit të shkurtër dokumentar DocuFest, që tradicionalisht mbahet në Prizren. Për të mësuar të reja të fundit se si ka kaluar nata e parë, sa filme janë shfaqur dhe cili ishte interesimi, flasim tani drejt për drejt me gazetaren ton Arlin Sejda, cila po ndjek nga afër këtë festival tashmë të njohur. Arlinda, përshëndetje dhe na thua ja pati interesim të publikut për filmat të natës së parë dhe çfarë është para parë sonte për natën e dytë. Përshëndetje e gëzim për ty në studio dhe për të gjithë shikuesit. Po, mbrëm natën e parë të festivalit zyrtarisht e ka hapur filmi The Witches The Orient nga produksioni amerikan. Gjithsesi, që gjatë natës së parë kishte një interesim të jashtëzakonshëm të publikut për të qenë pjesë në bashkën e Kino Lumbardit, ku ndodhemi edhe sante. Ne kemi përcjellur për së afërmi, do të thotë, shfaqjen e filmit The Witches of the Orient, i cili kishte një kozgjatje mjaft të madhe, mirë po askush nga publiku nuk u largua. Kjo do të thotë që interesimi ishte i jashtëzakonshëm. Vlen të theksohet që nga dita e sotme, të gjitha kinemat janë të hapura për të transmetuar filmat dhe për të përmbushur programin e edicionit të si vjem. Natyrisht, vlen të theksohet që gjatë ditës së djeshme dhe ditës së sotme, në DocuFest kanë qëndruar dy fotograf ndërkombëtar të luftës, të cilët kanë prezantuar punën e tyre mbi 30 vjeçare për publikun që ka pas interesim ti për cilë thjesht punën e tyre. Natyrisht është me rëndësi të cekim që i tër programi për fëmijë është falas, ndërsa sa i përket natës së sontme, me një entuziazm të jashtëzakonshëm po pritet nga publiku jashtë që të hynë brenda në momentin që sapo të hapën dyert e natës së dytë për të përcjellur filmin Pa Vend të regjisorit Samir Karahoda, i cili realisht ka një tematik shumë interesante, flet për sportin e ping-pongut dhe ka qenë pjesë e festivalit të Kanës, bart edhe një mesazh të jashtëzakonshëm. Do të ketë edhe një surprizë të cilën nuk e kanë shfaqur përgjatë transmetimit të këtij filmi. Sigurisht do të jetë ekipa filmi është i realizuar përgjithsisht i tër stafi është shqiptar. Sa i përket detajeve të natës së mbrëmshme të edicionit të parë, menjëherë pas lajmeve në orën 20:50 apo tutje do të sjellim një speciale të DocuFestit me një përmbledhje për të gjitha zhvillimet që ka ndodhur mbrëm. Ndërsa sa i përket sante, pra, shfaqet filmi Pa Vend i Samir Karahodës. Për detajet të tjera, besoj që shihemi në edicionet të tjera. Faleminderit për këto informacion.